Nderuar televizikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se zgjedhjet e 11 majit janë më shumë se një fitore e radhës për Partinë Socialiste, pasi ato janë të lidhura ngushtë me mundësinë për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ai theksoi se pasaporta e Bashkimit Evropian është në duart të shqiptarëve dhe një fitore e Partisë Socialiste në këtë proces do ta çojë vendin drejt përmbylljes së negociatave dhe hyrjes në Bashkimin Evropian deri në vitin 2027. Kryeministri Edi Rama ka theksuar se zgjedhjet e 11 majit janë një moment kyç për Shqipërinë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Ai ka nënvizuar se fitimi i këtyre zgjedhjeve do të sjellë një mandat fuqishëm për të përmbyllur negociatat me Bashkimin Evropian dhe për të siguruar pasaportën e Bashkimit Evropian për çdo qytetar shqiptar. Pasaporta e BE-s na jep mundësinë që Shqipëria të bëhet sa Bashkimi Evropian dhe Bashkimi Evropian të bëhet sa Shqipëria faktikisht. Dhe pasaportën mund ta marrim nëse bëhemi bashkë 11 maj, sepse nëse bëhemi bashkë 11 maj dhe marrim bashkë një mandat të fuqishëm për të përmbyllur negociatat, pa humbur asnjë minutë kohë, pa asnjë luhatje, pa asnjë diskutim të brendshëm këtu e lagu, jo fitoj ky po shiko se duhet dhe ai, dhe minutë për minutë, orë për orë, ditë për ditë, në 2027 jam në fund negociata, atëherë jemi antar Bashkimit Evropian. Rama ka shpjeguar se Shqipëria është më pranë Bashkimit Evropian se sa disa vende të tjera të rajonit, si Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut, dhe se është e nevojshme një angazhim i fuqishëm për të përfunduar negociatat deri në vitin 2027. E diti kur i ka filluar negociatat Mali i Zi Alban? Në vitin 2012. E di kur i kemi filluar në vjet. E di kur i ka filluar negociatat Serbia në vitin 2014. E di ti se ku gjendet sot Serbia dhe ku gjendemi ne në procesin e negociata, jemi ne përpara. E di ti kur është bërë Maqedonia e Veriut kandidate për Bashkimin Evropian, thuaj një 2005, 20 vjet përpara. E di ti që Maqedonia e Veriut si ka hap akoma negociata? Çfarë flisni? Çfarë dini ju hyrjen në Bashkimin Evropian? Si e dini ju hyrjen në Bashkimin Evropian ju që flisni kështu mbrapsh? Po diti çfarë është të negociosh me Bashkimin Evropian dhe të është Bashkimi Evropian do të thotë bështet. Do të thotë kesh institucione të besueshme, do të thotë kesh disa standarde bazë. Jo që nuk jemi të paaftë, po përkundrazi. O e fus unë dhe Partia Socialiste Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe e bëjmë tani me mandatin e 4, o kjo punë mund mos bëhet për kush e di sa vjet tjera, dëgjoj me vëmendje. Në një moment më të lehtë, Rama nuk e la pa përgjigje një komentues që kërkoi një fjalë për Lulzim Bashën duke shtuar doza humori dhe duke bërë një skaner të skuadrës së kundërshtare. Kryeministri nënvizoi se fitorit e tij janë të përqendruara në realizimin e synimit për Shqipërinë si pjesë Bashkimit Evropian, duke theksuar se kjo është një mundësi e paprecedent për vendin. Ish-kryeministri Sali Berisha mori pjesë në samitin e Partive Popullore Europiane në Podgoricë, ku sulmoi ashpër qeverinë shqiptare. Ai e akuzoi kabinetin qeverisës për nxitje të kultivimit të kanabisit për përfitime elektorale. Sipas tij, qeveria aktuale është bërë peng një grupi oligarkësh dhe kriminalësh që kontrollojnë vendin. Ish-kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha mori pjesë në samitin dytitor të Partive Popullore Europiane të mbajtur në Podgoricë, Maltëzi. Gjatë fjalës së tij, ai sulmoi ashpër qeverinë shqiptare, duke e cilësuar si një regjim që nuk respekton asnjë ligj dhe favorizon kriminalët e pasuruar në mënyrë të palishme. Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama për përdorimin e kultivimit të kanabisit si një mjet për të siguruar vota në zgjedhjet e ardhshme, duke pretenduar se me vendim të Këshillit të Ministrave është miratuar mbjedhja e kanabisit në 138 zona të mëdha. Gjithashtu ai denoncoi atë që e quajti arrestime partijake të figurave të opozitës, duke përmendur si rast të rëndësishëm arrestimin e Ilir Metës dhe të një deputeti të ri opozitar që kishte denoncuar vëllain e ministrit të Brendshëm për lidhje me trafikun e drogës. Premten kryeministri i Shqipërisë me vendim të Këshillit të Ministrave vendosi të mbyllte kanabis në 138 zona të mëdha. Pse?
kanabis për vota, por me kalimin e kohës këta njerëz shumë të pasur që u pasuruan lehtësisht u bën vendimarrësit kryesor në vendin tim. Ata vendosën për vota, për tendera, për gjithçka në Shqipëri. Problemi është se zoti që drejton qeverinë shfaqet në samitet ndërkombëtare me atlete të bardha, flet si liberal për sportin, për pikturat, për brenda vendit ai sillet si një diktator mizor. Në vitin e zgjedhjeve, ai arrestoi një nga 3 liderët e opozitës kryesore. Zajedi Tunisis gjithashtu arrestoi 3 lider, por ndryshe nga Edi Rama, ai nuk i dhunoi publikisht siç bëri me Ilir Metën, duke e nxjerrë me forcë nga makina e tij pa një mandat arresti, duke e rrahur në rrugë, duke u filmuar dhe duke tërhiqur zvarr për ta futur në burg si personon hetim. Ai arrestoi dhe ende mbahet në burg një deputet të ri, një të ri të guximshëm, i cili guxoi të denonconte vëllain e ministrit të brendshëm, i cili ishte një nga figurat kryesore në Bolonjë dhe ishte i lënuar në Itali me 8 vite burg për trafik droge. Një tjetër çështje që ai solli në vëmendje ishte dhe arrestimi i Fredi Belerit, për cilën deklaroi se ishte motivuar nga interesa personale të kryeministrit Rama për pronat në imar. Komisioni i jashtëm i Parlamentit Evropian po shqyrton progrese raportin për Shqipërinë duke vlerësuar reformat në drejtësi dhe punën e SPAK. Raporteri përgëzoi Shqipërinë për përparimin në negociatat e anëtarësimit me synimin për mbylljen e tyre deri në vitin 2027. Eurodeputetët theksuan sfidat e mbetura si polarizimi politik dhe nevoja për zbatimin e rekomandimeve të OSBE-ODIHR-it. Gjithashtu u bë thirrje për forcimin e institucioneve të pavarura dhe shtimin e prokurorëve të SPAK-ut për të luftuar korrupsionin. Komisioni i jashtëm i Parlamentit Evropian ka diskutuar progres raportin për Shqipërinë, i hartuar nga reporteri Andres Schneider, duke analizuar reformat e ndërmarra dhe sfidat që vendimi përballet në rrugën drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Eurodeputetët kanë vlerësuar veçanërisht përparimin e bërë në drejtësi duke theksuar rolin e SPAK në ndëshkimin e korrupsionit politik dhe forcimin e shtetit të së drejtës. Reporteri Schneider përmendi ambicjet e Shqipërisë për të përmbyllur negociatat e anëtarësimit deri në vitin 2027, duke përmendur hapjen e 2 grupe kapitujve në vitin 2024 si një hap të rëndësishëm përpara. Megjithatë, disa eurodeputet kanë shprehur shqetësime për polarizimin e brendshëm politik dhe kanë kërkuar përmirësimin e dialogut konstruktiv mes forcave politike. Gjatë diskutimeve, theksi u vute nevoja për zbatimin e rekomandimeve të OSBE-ODIHR-it dhe Komisionit Venecias, veçanërisht në pragun e zgjedhjeve parlamentare të 11 majit, të cilat konsiderohen si test kyç për standardet demokratike të kërkuara nga Brukseli. Një tjetër pikë e rëndësishme ishte puna e SPAK-ut, e cila u cilësua si thelbësore në luftën kundër korrupsionit të nivelit të lartë dhe krimit organizuar. Eurodeputetët kërkuan që politikanët të shmangin çdo presion ndaj institucionit të pavarur dhe bën thirrje për shtimin e prokurorëve në prokurinë speciale, si dhe ngritjen e një njësie të re për hetimin financiar. Një kompani e madhe farmaceutike që ndodhet në autostradën Tiranë-Durrës është sulmuar gjatë natës me një breshëri plumbash. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 2 të mëngjesit, ndërsa është raportuar në drejtorinë e policisë të Tiranës vetëm pas disa orësh, në orën 8 të mëngjesit. Fatmirësisht nuk ka të lënduar, por vetëm dëme materiale, ku janë regjistruar rreth 30 shenja plumbash në fasadën e ndërtesës. Dyshohet se sulmi është kryer nga 2 persona, njëri në rolin e shoferit dhe tjetri si qitës, të cilët kanë shënë në drejtim të objektit teksa ishin në lëvizje. Një kompani farmaceutike që ndodhet përgjatë autostradës Tiranë-Durrës ka qenë objekt një sulmi me breshëri plumbash gjatë natës, ku një automjet ka qelluar në drejtim të fasadës së ndërtesës. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 2 të mëngjesit dhe për arsye të paqarta është raportuar me vonesë nga ana e autoriteteve në orën 8 të mëngjesit. Sipas hetimeve të para, nuk ka pasur viktima apo të lënduar, por ka pasur dëme materiale të konsiderueshme në fasadën e ndërtesës me 30 shenja plumbash që janë regjistruar në katët e sipërme të saj. 2 persona dyshohen se janë përfshirë në këtë sulm, njëri që ka qelluar me armë dhe tjetri që ka pasur rolin e shoferit duke përdorur një automjet të lëvizshëm gjatë aktit të krimit. Pas sulmit, autorët janë larguar në drejtim të Vorrës dhe janë kapur nga kamerat e sigurisë, të cilat janë sekuestruar për të ndihmuar hetimet. Për të zbardhur ngjarjen dhe identifikuar autorët, një grup hetimor i ngritur nga prokuria e Tiranës ka nisur mbledhjen e provave dhe dëshmive. Hetimet janë ende në zhvillim e sipër dhe autoritetet janë angazhuar për të ndjekur çdo pistë të mundshme, ndërsa punojësit e sigurisë dhe drejtuesit e kompanisë janë marrë në pyetje për të ndihmuar në hetimet e mëtejshme. Aktualisht është ende e paqartë se cilat motive mund të kenë qëndruar pas këtij sulmi dhe në çfarë konteksti është realizuar ai.
Lulzim Berisha, ish kreu i bandës së Durrësit, po ekstradohet nga Spanja drejt Shqipërisë, ku do të përballet me drejtësinë për një sër akuzash të rënda. Ai u arrestua në dhjetor të vitit 2023, ndërsa jetonte në Spanjë me dokumenta bullgare. Berisha ishte dënuar me 25 vite burg për krime të rënda, por u lirua me kusht në 2016, vendim që u rrëzua më vonë nga gjykata e lartë. Aktualisht, ai akuzohet për vrasjen e Klodian Salihut në vitin 2005 dhe për veprimtari kriminale në kuadër të një grupi të strukturuar. Lulzim Berisha, ish kreu i bandës famkeqe të Durrësit, pritet të mbërrijë në Shqipëri pas ekstradimit nga Spanja, ku qëndronte në Arati prej disa vitesh. Ai u arrestua në 14 dhjetor 2023 në kuadër të operacionit të koduar San Joan, ndërsa jetonte në Spanjë duke përdorur dokumente bullgare. Arrestimi i tij erdhi pas një kërkese të autoriteteve shqiptare, të cilat kishin shpadur në kërkim ndërkombëtar për një sër veprash penale të rënda. Berisha u arrestua për herë të parë në vitin 2006 për aktivitet kriminal të bandës së Durrësit, që operonte mes viteve 1998-2000. Ai u dënua me 25 vite burg për vrasje me paramendim, pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal dhe mbajtje pa leje të armëve të zjarrit. Megjithatë, në vitin 2016, ai arriti të lirohej me kusht me argumentin se kishte probleme shëndetësore. Lirimi i tij u kundërshtua nga autoritetet dhe në janar të vitit 2022, prokuroria e Durrësit e shpalli sërish në kërkim, pasi gjykata e lartë rrëzoi vendimin për lirimin e tij. 52 vjeçari është gjithashtu i akuzuar për përfshirje në vrasjen e Klodian Salihut në vitin 2005, një ngjarje ndodhur në rrugën Durrës-Maminas, ku Salihu e ekzekutua ndërsa lëvizte me makinën e tij. Për një tjetër vrasje të biznesmenit Vajdin Lama, akuzat ndaj tij pushuan, por ai do të përballet me procesin gjyqësor për ekzekutimin e Salihut. Arratisja dhe qëndrimi i tij në Spanjë nuk e shpëtuan dot nga drejtësia shqiptare. Ekstradimi i tij pritet të shënojë një ktesë të rëndësishme në përpjekjet e autoriteteve për të ndëshkuar figurat e botës së krimit të organizuar në Shqipëri. Pas mbërritjes në atë, Berisha do dorëzohet në autoritetet e drejtësisë për të vijuar përballjen me akuzat e ngritura ndaj tij. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyq Ilir Beqarajin, i akuzuar për vrasjen e ish policit Gentian Bejtja në vitin 2024, ngjarje që ndodhi në fshatin Larush të Fushkrujës. Beqaraj akuzohet për vrasje me paramendim, mbajtje pa leje dhe prodhim të armëve dhe falsifikimit të letërnjoftimeve. Prokuroria ka arritur të provojë se ai ka ndihmuar autorët të largohen nga vendi i ngjarjes dhe të djegin makinën me të cilën u krye vrasja. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyq Ilir Beqaraj, i akuzuar për vrasjen e ish policit Gentian Bejtja, ngjarje ndodhur në vitin 2024 në fshatin Larush të Fushkrujës. Beqaraj akuzohet për veprën penale, vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim, mbajtje pa leje dhe prodhim të armëve dhe falsifikimin e letërnjoftimeve dhe pasaportave. Prokuroria ka arritur të provojë se Beqaraj ka pasur rol ndihmës në vrasje, duke ndihmuar autorët të largoheshin nga vendi i ngjarjes dhe të çojë ata në fshatin Hasan, ku kanë mundur të djegin makinën me të cilën u krye vrasja. Ky veprim është dokumentuar edhe nga pamjet filmike. Në hetimet e mëtejshme është zbuluar se Beqaraj ka qenë afërsi të banesës së viktimës me mjetin e tij në kohë të ndryshme. Prokuroria ka përfituar profil gjenetik nga automjeti që përdorën autorët për t'u larguar pas djegjes dhe është identifikuar si pjesë e hetimeve, në të cilën përfshihet Ilir Beqaraj dhe një person tjetër me inicialet FP, të cilët dyshohen se kanë pasur rol në vrasjen e Bejtjes. Prokuroria ka njoftuar se hetimet për këtë ngjarje vijojnë dhe po shqyrtohen edhe persona të tjerë të dyshuar për përfshirje në krimin e rënd. Burimet bëjnë me dije se mund të vërtetohen dhe lidhje të tjera të mundshme që Beqaraj të ketë me grupe të strukturuar kriminale dhe kjo shton dyshimet se mund të shtohen dhe akuzat të tjera për të. Zyrtarët theksojnë se lufta kundër krimit të organizuar dhe dhunës është një prioritet dhe se çdo ndihmë për autorët e krimeve do të ndëshkohen me forcën e ligjit. Gjatë seancës gjyqësore të martën në GKK, Nuredin Dumani, penduar i drejtësisë, ka treguar se si do shtoi atentatin ndaj Olti Kilës dhe ka zbuluar gjithashtu rolin e Suel Çelës për nxjerrjen e tij në prit. Dumani gjithashtu ka rrëfyer si i prishi marrëdhëniet me Talo Çelën pasi ky i kërkoi që të vriste vëllain e tij për 2 milion euro. Ai ka zbuluar detajet rreth komunikimeve me individ të tjerë të përfshirë në botën e krimit dhe ka thënë se nuk ka marrë asnjë përfitim nga bashkëpunimi me prokurorinë. Nuredin Dumani, penduar i drejtësisë, ka rrëfyer këtë të martë para tokave të zeza në GKK se atentati ndaj
Otikilës të shtoj për shkak të një seri faktorësh që ai ka sqaruar në detaje. Dumani ka shpjeguar se Otikila nuk ndodhej në Elbasan siç ishte planifikuar, por kishte lëvizur jashtë qytetit dhe për këtë arsye atentati nuk u realizua. Ai ka akuzuar Soil Çelën si personin që e nxorri në prit dhe e ka përmendur komunikimin e vazhdueshëm të Enrik Hoxhës me Soil Çelën përmes Matrix dhe programeve të tjera të sigurisë. Sipas Dumanit, ai vetë ka pasur kontakte vetëm gjatë momentit të atentatit dhe ka theksuar se nuk ka pranuar asnjë presion nga prokuroria për të bashkëpunuar. Përveç kësaj, Dumani ka treguar për marrëdhënien e tij me Talo Çelën, të cilat u prishën pasi ky i kërkoi të vriste vëllain e tij, Agim Kabashin. Ai ka zbuluar se Talo Çela kishte kërkuar prej tij që të vriste Erion Alibein për një shumë prej 2 milion eurosh. Dumani ka thesuar se këto kërkesa dhe komunikime të tjera me figura të njohura të krimit i ka bindur të prisht marrëdhënie me Talo Çelën. I penduari ka shpjeguar se pas vitit 2019 ai nuk ka pasur asnjë komunikim me të dhe ka theksuar se për këtë ka prova të dokumentuara në SKATC. Seanca e radhës për dosjen Plumbiart është hyrë për më 20 mars, ku pritet të vazhdojë dëshmia dhe hetimet për ngjarje të përfshira. Do t'i zhvillojmë me të tjera zhvillime. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk u mundi që të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të babait të tij pasi gjykata speciale nuk i dha leje të përkohshme. Organizata e veteranëve të luftës dhe figurat politike në Kosovë dhe Shqipëri e kanë cilësuar këtë vendim si të padrejtë në shkeljet e të drejtave të njerëzit. Kryeministri shqiptar Edi Rama i quajti vendimin një turp për drejtësinë ndërkombëtare, ndërsa ministri i drejtësisë për Kosovën kërkoi gjithashtu rishqyrtim të çështjes. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ndodhet në paraburgim në Hag, nuk do të ketë mundësinë të marrë pjesë në ceremoninë e varrimit të babait të tij, Haxhi Thaçi, i cili ndoroi jetë më 17 mars pas një sëmundje të gjatë. Gjykata speciale nuk i dha leje të përkohshme për t'i dhënë lam të mirën e fundit prindit të tij, pavarësisht se me 13 mars aty u mundësua një vizitë në spital. Vendimi ka shkaktuar reagime të ashpra në Kosovë dhe Shqipëri, ku organizatat e veteranëve të luftës së UÇK-s e kanë cilësuar atë si një shkelje të drejtave të njerëzit, duke kërkuar ndërhyrjen e institucioneve ndërkombëtare. Kundërshtime të forta ka pasur edhe nga liderët politik. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, deklaroi se vendimi nuk ka të bëjë me drejtsinë, por me diskriminimin dhe arbitraritetin. Ministra e Drejtësisë së Kosovës, Albulena Haxhiu, ka kërkuar zyrtarisht nga gjykata speciale rishqyrtimin e çështjes për të mos lejuar shkeljen e të drejtave të ish-presidentit. Ndërkohë, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama e quajti këtë vendim një turp për drejtsinë ndërkombëtare, duke e konsideruar atë një farsë dhe një goditje të rënda e vullnetit të parlamentit të Kosovës. Qëndrimi i Ramës u mbështet nga diplomati amerikan Richard Grenell, i cili shpërndau deklaratën e tij në rrjetet sociale. Hashim Thaçi ndodhet në paraburgim në Hag, që nga nëntori i vitit 2020 në akuzën për krime lufte dhe së fundmi dhe për pengim të drejtësisë, ndërkohë që procesi kundër tij vijon, vendimi i dhomave të specializuara për ta penguar të marrë pjesë në varrimin e babait ka hapur debat të gjerë mbi trajtimin e figurave politike të Kosovës nga drejtësia ndërkombëtare. Mira njerëse nga e gjithë Kosova dhe më gjëri dhe lam të mirën e fundit Haxhi Thaçi, të babait të ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, në një ceremoni mortore që u mbajt në një atmosferë të mbushur me emocione dhe dhimbje. Shteti shqiptar u përfaqësua me një delegacion parlamentar, ndërsa mungesa e Hashim Thaçit për shkak të ndalimit nga gjykata speciale në Hag bëri që momentet të ishin edhe më të rënda. Fjalët e udhëheqësve shqiptarë ndihmuan të shprehin keqardhjen dhe kritikat ndaj sistemit të drejtësisë ndërkombëtare. Në një atmosferë të mbushur me emocione dhe respekt, mirat pranishëm i dhan lam të mirën e fundit Haxhi Thaçit, babait të ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, në një ceremoni mortore që u mbajt në Prishtinë. Lajmi i mungesës së Hashim Thaçit, i cili nuk mundi të merrte pjesë për shkak të ndalimit nga gjykata speciale, e ka bërë këtë ngjarje edhe më të rëndë dhe të dhimbshme për të gjithë ata që ishin pranishëm. Kryetaria e Parlamentit të Shqipërisë, Elisa Spiropali, e shfrytëzoi këtë mundësi për të shprehur kritika të forta ndaj sistemit të drejtësisë ndërkombëtare. Ajo tha se ky vendim është një akt turpi dhe një shkelje e parimeve të drejtësisë, duke akuzuar organet e Hagës për injorim të institucioneve të Kosovës dhe për shkeljeve të drejtave të njerëzit. Nuk i bën nder askujt, përveç armiqve të lirisë, fakti që Hashim Thaçi dhe udhëheqësit kryesor të ushtrisë çlirimtare të Kosovës janë sot në 7 penxheret në Hag. Si viktima të një drejtësie që po bëhet për herë e më tepër një iluzion dhe për ditë e më tepër po shkallmon vlerat, parimet dhe standardet ndërkombëtare të drejtësisë,
dhe ignoron e marginalizon institucionet sovrane të shtetit lirë e sovran të Kosovës. Dhe që amoralitetit dhe falsitetit të vet i vuri vulën me ndalimin e të burgosurit padrejtësisht dhe kundra ligjërisht Hashim Thachit për t'i dhënë lamtumirën babait vet. Nga ana tjetër, Linda Rama, bashkëshortja e kryeministrit shqiptar Edi Rama, e cila mori pjesë në ceremoninë mortore, shprehu solidaritetin dhe mirëkuptimin e saj për familjen Thaçi. Ajo theksoi se nëna dhe gruaja e një politikani si Hashim Thaçi mund të ndjejnë mungesën e tij më shumë se kushdo tjetër. Ajo gjithashtu shprehu keqardhjen për dhimbjen që po kalon familja Thaçi, sidomos për faktin që ata po kalojnë në këtë moment vështirë pa njëri nga burrat më të dashur. Nuk besoj se një munges mund të jetë dot kaq herë më e madhe se sa prania në një ditë si kjo. E prandaj ajo rezaton shumë për te i këtyre mureve, si një këmban kujtese për dhimbjen e dhjetra mira prindërve dhe grave të kësaj toke, por edhe sakrificën e krejt popullit Kosovës për ta paguar çmimin e lartë të lirisë. Të qoftë i lehtë dheu Baca Haxhi. Në përmbyllje të omazheve, fjala përfundimtare takoi nipit të Haxhi Thachit, Endritit, i cili shpërndau një mesazh të fortë lidhur me forcën dhe besimin që babai i tij Hashim Thaçi kishte përballë vështirësive dhe akuzave të padrejta. Endriti e përmbylli fjalimin duke theksuar se gjyshi i tij kurrë nuk është dorëzuar përballë sëmundjeve dhe se shpresa për takuar baban e tij është më e madhe se çdo dhimbje dhe sëmundje. Historia e Bacës Haxhi është historia e shumë baballarëve në Kosovë, të cilët përmes dekadave të shtypjes dhe të vështirësive ushqyen tek fëmijët e tyre një shpirt pathyeshëm. Është historia e tyre që me asgjë tjetër veç vendosmërisë i mësuan bijtë dhe bijat e tyre se diniteti nuk dorëzohet kurrë, se shpresa nuk shuhet kurrë dhe se liria është trashëgimia më e çmuar. Ai priti. Priti me durim dhe forcë, derisa i biri të mrrinte pranë tij. Sepse një baba nuk largohet kur nga kjo botë, pa i dhënë lamtumirën e fundit djalit tij. Ceremonia mori një dimension tjetër, ku reagimet ndaj moslejimit të Hashim Thachit për të marrë pjesë në varrimin e të atit ishin të shumta, duke përfshirë edhe reagimin e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, i cili përdori një mesazh të fuqishëm në rrjetet sociale. Rama e cilësoi këtë akt si një turp të paprecedent dhe një fyerje të drejtë për drejtë ndaj të drejtave të njeriut dhe demokracisë. Reagimi i tij u pasua dhe nga Richard Grenell, emisari veçantë i presidentit Donald Trump, i cili shpërndau të njëjtin qëndrim në mbështetje të Hashim Thachit dhe kritikoi gjykatën speciale për veprimet e saj të diskutueshme. Gjykata shtetërore e Bosnjë dhe Hercegovinës ka lëshuar një urdhër arresti ndërkombëtar për presidentin e Republikës Milorad Dodik dhe dy zyrtarë të tjerë. Ata akuzohen për sjellje antikushtetuese dhe urdhri detyron policin t'i arrestojë menjëherë nëse ato gjenden. Mediat raportojnë se njëri prej tyre është larguar për në Serbi. Dodik ende nuk ka komentuar vendimin, por ka paralajmëruar formimin e një force të re policore kufitare për entitetin e tij. Gjykata shtetërore e Bosnjë dhe Hercegovinës ka lëshuar një urdhër arresti mbarkombëtar për presidentin e Republikës Srpska Milorad Dodik, si dhe për dy zyrtarë të tjerë të lartë, kryeministrin e imunitetit Radovan Višković dhe kryetarin e Asamblesë Kombëtare Nenad Stevandić. Ky vendim u mor pasi Dodik dhe dy të tjerë injoruan një urdhër arresti të mëparshëm të lëshuar nga Prokuroria Shtetërore e Bosnjës, duke mos u paraqitur për të marrë në pyetje. Sipas këtij urdhri të ri, çdo oficer policie në Bosnjë është i detyruar të arrestojë menjëherë çdo prej 3 zyrtarëve nëse ai gjen në territorin e vendit. Akuzat ndaj tyre lidhen me veprime të cilësuara si antikushtetuese, të cilat përbëjnë një sfidë për integritetin e shtetit bosnjak. Ndërkohë, mediat bosnjake raportojnë se Nenad Stevandić është larguar për në Serbi gjatë fundjavës dhe aktualisht ndodhet jashtë vendit. Dodik nuk ka komentuar drejt për drejt urdhrin e ri të arrestit, por në një postim në rrjetin social X ai ka njoftuar se Republika Srpska po ndërmerrhapa për të krijuar një polici të re kufitare. Ky veprim ka ngritur shqetësime mbi tensionet e mundshme në vend, pasi Bosnja dhe Hercegovina funksionon në marrëveshjen e Daytonit të vitit 1995, e cila e ndan vendin në dy entitete kryesore, Republikën Srpska dhe Federatën Bosnjako-Kroate, me një qeveri të përbashkët në Sarajevo.
Do të ecim me zhvillimet nga bota. Izraeli ka kryer sulme ajrore në Gazë, Liban dhe Siri duke goditur ekstremistët që planifikojnë sulme terroriste. Kryeministri Benjamin Netanyahu urdhëroi një ofensivë të fuqishme kundër Hamasit pas refuzimit të këtij grupi për të liruar pengjet dhe për të pranuar një armpushim. Sulmet kanë shkaktuar viktima të shumta, mes tyre gra dhe fëmijë, duke rritur frikën për një përshkallëzim të mëtejshëm të konfliktit. Shtëpia e Bardhë mbështeti operacionin izraelit, ndërsa Hamas akuzon Izraelin për prishjen e marrëveshjes së armpushimit. Izraeli ka ndërmarrë një ofensivë të fuqishme ajrore në rripin e Gazës, si dhe në jug të Libanit dhe Sirisë, duke goditur objektivat e Hamasit dhe grupeve të tjera ekstremiste të mbështetura nga Irani. Sipas ushtrisë izraelite, këto sulme synonin të parandalonin sulme terroriste dhe të dobësonin infrastrukturën e grupeve të armatosura. Kryeministri Benjamin Netanyahu deklaroi se Izraeli nuk do të ndalë veprimet ushtarake, derisa Hamasi të lirojë të gjithë pengjet dhe të pranojë një marrëveshje të re për një armpushim. Nga ky moment, ne do të përdorim të gjithë forcën tonë kundër Hamasit, thuhet në deklaratën zyrtare të qeverisë izraelite. Sulmet kanë shkaktuar mbi 326 viktima në Gazë, përfshirë gra dhe fëmijë, sipas burimeve mjekësore palestineze, duke rritur shqetësimet për një krizë humanitare dhe një përshkallëzim të mëtejshëm të dhunës në rajon. Ushtria izraelite konfirmoi gjithashtu se ka kryer sulme në Libanin jugor dhe në Sirinë jugore, duke synuar lider dhe komandant të Hamasit, si dhe infrastrukturën ushtarake të grupit. Nga ana tjetër, Shtëpia e Bardhë është konsultuar me Izraelin për sulmet e fundit dhe ka shprehur mbështetje për qëndrimin e tij. Zëdhënësja e Shtëpisë së Bardhë, Caroline Leavitt, paralajmëroi se të gjithë ata që synojnë të kërcënojnë Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përballen me pasojë të ashpra, duke theksuar se do të shpërthejë ferri. Ndërkohë, Hamasi ka akuzuar Izraelin për prishjen e jashtme të armpushimit, duke vënë në rrezik jetën e pengjeve izraelite që ende mbahen në Gaza. Agjencia Reuters citoi një zyrtar të lartë të Hamasit, i cili deklaroi se veprimet e Izraelit minojnë çdo përpjekje për një zgjidhje diplomatike dhe mund të çojnë në një përshkallëzim të mëtejshëm të konfliktit. Në këtë klim tensioni, frika për një luftë të re në lindjen e mesme sa vjen e rritet. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump deklaroi se disa elemente një marrëveshje paqe në Ukrainë janë tashmë të dakordsuar me Vladimir Putin. Ai do të zhvillojë një telefonatë të rëndësishme me presidentin rus të martën në mëngjes. Ndërkohë Zelenski akuzon Putinin për zvarritjen e konfliktit dhe thotë se çdo ditë lufte sjell vetëm viktima të reja. Britania dhe Franca kërkojnë prova nga Kremlini për angazhimin e tij në procesin e paqes. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka bërë të ditur se një pjesë e marrëveshjes për paqe në Ukrainë është tashmë e dakordsuar me presidentin rus Vladimir Putin përpara një telefonate të rëndësishme mes tyre, e cila do të zhvillohet të martën në mëngjes. Në një postim në Truth Social, Trump theksoi se pavarësisht një marrëveshje e paraprake në parim, ende mbeten shumë çështje për t'u zgjidhur. Ai ngriti shqetësimin për numrin e lartë të viktimave të luftës, duke theksuar se çdo javë humbin jetën rreth 2500 ushtarë nga të dyja palët dhe se ky konflikt duhet të marrë fund sa më shpejt. Trump shpreu besimin se biseda e tij me Putinin mund të ndihmojnë në avancimin e negociatave për një armpushim dhe një marrëveshje paqeje afatgjatë. Ndërkohë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky akuzoi Putinin për zgjatjen e luftës dhe deklaroi se një marrëveshje mund të ishte arritur shumë kohë më parë, duke vënë theksin te kostoja njerëzore e konfliktit. Ai theksoi se çdo ditë lufte sjell humbje të reja jetësh dhe se është jetike që palët ndërmarrin hapa konkret drejt paqes. Sidoqoftë, brenda administratës amerikane ka pasur mospërputhje mbi nivelin e vërtetë të përparimit të bisedimeve. Nga ana tjetër, Britania e Madhe dhe Franca i kanë kërkuar Kremlinit të japë prova konkrete për gatishmërinë e tij në arritjen e paqes. Ndërkohë, Shtëpia e Bardhë është treguar më optimiste, duke deklaruar se paqja në Ukrainë nuk ka qenë kurrë më pranë se tani. Trump konfirmoi se në diskutimet e ardhshme do të shqyrtohen çështje që lidhen me territorin, infrastrukturën energjetike dhe ndarjen e aseteve strategjike, duke lënë të kuptojë se negociatat mund të përfshin kompromise të rëndësishme mes palëve. Papa Francesco, i shtruar në spitalin Agostini Gemelli në Rom për shkak të pneumonisë, ka dërguar një letër gazetës Corriere della Sera ku i bën thirrje botës për paqe dhe çarmatosje. Ai thekson domosdoshmërinë e moderimit dhe reflektimin për të ndaluar shkatrimin që sjell lufta. Papa shton se tani që është i sëmur, lufta i duket edhe më absurde. Ai apelon për një bashkëpunim ndërkombëtar dhe shpirtëror që të ringjallë shpresën për paqe.
Papa Francesku i shtruar në spitalin Agostino Gemelli në Rom për shkak të pneumonisë që prej 14 shkurtit ka dërguar një letër për gazetën milaneze Corriere della Sera, ku thekson rëndësinë e paqes dhe çarmatosjes. Ai shprehet se është e domosdoshme që të çarmatosin mendjet tona dhe tokën, duke i dhënë një mesazh të fuqishëm mbi rëndësinë e reflektimit dhe të moderimit. Papa Francesku thekson se lufta shkatëron shoqëritë dhe mjedisin ton, pa ofruar zgjidhje për konfliktet. Ai bëri thirrje diplomacisë dhe organizatave ndërkombëtare të kërkojnë mbështetje dhe besueshmëri të re. Gjithashtu, Papa nënvizon se fetë mund të ndihmojnë në ringjalljen e shpirtit të popujve, duke nxitur dëshirën për vëllazëri dhe drejtësi, si dhe shpresën për paqe. Një reflektim të thellë ai shkruan se kur ndihemi të brisht, bëhemi më të qartë për ato që është e përkohshme dhe për ato që jep jetë dhe çfarë vret. Papa thekson gjithashtu se lufta i duket më absurde tani që është i sëmur, duke theksuar se njerëzit e brishtë dhe plagosur shpesh kanë forcën për të sfiduar rrugën që ka ndjekur njerëzimi deri tani. Papa përfundon letrën e tij duke theksuar nevojën për një reflektim të thellë që njerëzit të vlerësojnë drejtimin që kanë marrë si individ dhe si shoqëri. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Drejtori shqiptar për datën 19 mars 2025 parashikohet të përshkohet në një mot i qëndrueshëm. Sipas parashikimeve, pritet një ditë me vranësira dhe rreshje të pakta shiu në disa zona të vendit. Temperatura minimale parashikohet të jetë -6 gradë Celsius dhe temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era pritet të frymë drejtim nga jugperëndimi me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 15 metra për sekond, çka do të bëjë të krijojë ndallgëzime 2 deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 3 deri në 12 gradë Celsius, Kukës 0 deri në 8 gradë, Peshkopi -2 deri në 7 gradë Celsius, Tiranë 2 deri në 12 gradë, Durrës 2 deri në 11 gradë Celsius, Kavaj 2 deri në 12 gradë, Elbasan 1 deri në 13 gradë Celsius, Berat 2 deri në 13 gradë, Korç -6 deri në 3 gradë Celsius, Vlorë 3 deri në 13 gradë, Gjirokastër -2 deri në 8 gradë, Sarandë 3 deri në 11 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 19 mars 2025 parashikohet të përshkohet në një mod i paqëndrueshëm, e qiellita do të jetë mbushur me vranësira në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 8 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 14 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jetë si vijojnë: Mitrovica -1 deri në 8 gradë Celsius, Podujev -2 deri në 6 gradë, Skënderaj -3 deri në 7 gradë Celsius, Pej 0 deri në 7 gradë, Prishtinë -2 deri në 7 gradë Celsius, Gjakov 0 deri në 8 gradë, Malishev -1 deri në 7 gradë Celsius, Gjilan -2 deri në 7 gradë, Ferizaj -1 deri në 7 gradë Celsius, Kaçanik -2 deri në 6 gradë, Suharek 0 deri në 8 gradë, Prizren -2 deri në 5 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim në edicione të tjera.